أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të ndëruar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porosit që i marim nga libri Riyadhus Salihin të Imam Nevejit rahimullahu ta'ala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani, fisnik dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat i ndriçon besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa ta'ala. Në mësimin e kaluar filluam me hadithin 388 me radhë që nga fillimi i librit, ku Imam Nevi Rahim Allahu Ta'ala thot: wa an Aisha radiallahu anha anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam ba'atha rajulan ala sariyatin fa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim fa yakhtimu bi qul huwallahu ahad, fa lamma raja'u dhakaru dhalika li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa qala saluhu li ayyi shay'in yasna'u dhalik, فسألوه فقال لأنها صفة الرحمن فنحب أن أقرأ بها، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبروه أن الله تعالى يحبه. متفق عليه. نعرف أن عائشة رضي الله عنها سبيغامير صلى الله عليه وسلم نيري أدرغي نكرية ني أكسبديت وشتراك ذعي كدلتة وفال نمازن dhe këndon të Kur'an, e përfundon të leximin e Kur'anit me kul huwallahu ahad. E kur u kthyen muslimanët, ja treguan këtë gjë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e tha: pyetni atë pse kështu ka vepru. E pyetën dhe ai tha: sepse në këtë sure është përshkrimi i Allahut të gjithëmshirshëm, e unë dëshiroj ta lexoj këtë. E tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: lajmërone se Allahu e don atë. Këtë hadith e transmeton Bukhariu dhe Muslimi në dy sahihet e tyre. Do të sigur se përmendam në mësimin e kaluar disa principe dhe porosive që dalin nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ishte prej porosive që e përmendam dhe nuk e përfunduam vlera e madhe që ka sure Al-Ikhlas si pjesë e Kuranit, dhe se kjo vlerë e kësaj sure del shesh për shkak të asaj që ky sahabi e ka përshkruajt, se në këtë sure përshkruhet madhria Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe përmendëm se sidomos përmenden dy cilësit prej cilësive më të mëdha të Allahu dhul gjelal, ose prej gjërave më të rëndësishme me të cilët manifestohet besimi islam, është besimi se Allahu është një, pa rival, pa ortak, pa shoqërues, dhe se Allahu është es-Samed, për të cilin të gjithë krijesat kanë nevojë, dhe askush për njerëzve nuk mundet, askush për krijesave nuk mundet me jetu pa Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe jo rastisht konfirmimi i këti besimi monoteist është bërë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shpeshe të këndonte këtë sure së bashku me surën, cilën sure tjetër, në namaze me Kafirun. Si kusë është për shemë sunet të këndohet në sabahut, në sunetin e sabahut, sure Ikhlas dhe sure Al-Kafirun. Pse? Sepse me surën Al-Ikhlas, kul huwallahu ahad, konfirmohet monoteizmi. Me surën Al-Kafirun distancohemi, diferencohemi nga idhujtaria, shirku. Andaj bëjmë konfirmim të tauhidit, monoteizmit, dhe diferencim nga shirku, idhujtaria. Dhe e vërtetojmë vazhdimisht akiden tonë. Kjo gjithashtu është prej leximeve të pëlqyeshme në cilë namaz tjetër, përveç sunetit të sabahut, në namazin e vitrit, pastaj cilë namaz tjetër,
Sërën akshëm, mi nuk ka argument, dhe më thënë, këndohet ikhlasja dhe feliku, që ka këndu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Është në namazin e dy rekat tawafit, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka këndu ikhlasin edhe feliku. Dhe thët, këtë janë për momenteve që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka lexuar ikhlasin dhe felikun, dhe janë momente që ti e fillon ditën me sunetin e sabahut. Dhe aty e vërteton edhe njerë besimin tanë. Me këndimin e ikhlasit edhe kafirun, konfirmon monoteizmin dhe diferencohesh nga idhujtaria. Dhe vitrin e përfundon me gjithashtu me tauhid dhe me diferencim nga shirku. Edhe tavafi i haxhit që është ibadeteve më të mëdha, që ti bën tavaf rreth një objekti në dhupin njeriu, për me kuptu se kjo është pjesë simbolike, mirë po adhurimi është i veçantë për Allahun subhanahu wa ta'ala. Edhe konfirmon edhe njëherë monoteizmin, edhe konfirmon edhe njëherë distancimin nga shirku. Bilen thot Aisha radiallahu anha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur falte të sunetin e sabahut, atë shkurt e falke sa që me ndëshim se nuk është duke lexuar asnjë send. Andaj prej sunetit të faljes së sunetit të sabahut është me kon i shkurt, jo me kon i gatë. Sepse vllazni për shkak kur vin në xhami edhe fali sunetin e sabahut e zgjati. Normalisht e shëzën vaktin po duase, mirë po sunet është që sabahut falet shkurt, e falni. Sunet është që suneti i sabahut falet shkurt, edhe normalisht që farzi i sabahut pasaj të zgjat, sikur se ka në hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me 10 ajete ka kënduar nga një rekat. Ky sahabi e përshkruajti tha në këtë sure përshkuat Allahu i gjithë mëshirshëm. Sepse mëshira Allahu dhul gjelal është ajo që dominon të gjitha cilësitë e Zotit dhul gjelal. Edhe kur të analizojmë dallimin mes emrit Allahut Ar-Rahman dhe emrit Allahut Ar-Rahim, kuptojmë se Ar-Rahman është një rregull në gjuhën arabe se çdo fjalë, çdo emër, sa më shumë shkronja që ka, aq më shumë kuptim ka. Andaj, domethënë Ar-Rahman e ka, domethënë ka më shumë shkronja se fjala Ar-Rahim. Edhe e jep kuptimin më të madh se thënë ulemat Ar-Rahman është mëshira Allahut gjithë përfshirëse. Andaj na e përkthejmë gjuhën shqipe i gjithë mëshirshëm. Kuptimi që rahmeti i tij ka plot çdo gjë. Thënë ulemat është interesant se Allahu dhul gjelal kur flet për veten e tij dhe e përshkuan me cilësinë Ar-Rahman, zakonisht e përmend edhe arshin e tij. Për shembull në surën Taha edhe në 7 vende të tjera të Kur'anit e përmend Allahu dhul gjelal qëndrimin e tij mbi arsh. Surën Taha ka thotë Ar-Rahmanu Ar-Rahmanu al-Arshi istawa. I gjithë mëshirshmi që u ngrit mbi arsh. Thënë ulemat njëra prej gjërave delikatese të nxjerrura nga ky përshkrim i Zotit është se Allahu qëndron mbi arsh. Arshi është krijesa më e madhe që ekziston si kupollë e gjitha krijesave. Pse? Se që Allahu të qëndron mbi arsh, mbi gjitha krijesat që rahmeti i tij kaplon çdo gjë. Se ku je lart, çka do që vjen prej lart kaplon çdo gjë që ekziston. Andaj për me qenë depërtimi i rahmetit Allahu dhul gjelal gjithkohë. Bile tregon Imam Buhariu rahimullahu ta'ala sa joneti se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë kur Allahu e krijoi arshin e shkroi. Edhe ajo është me te mbi arsh. Se, të mon, rahmeti jem ka plonë qdo gjë, ose rahmeti jem e sundon hidrimin të. Dhe Ar-Rahim, thënë ulemat, është mëshirë e cila kalon të këbesimtarë, të më thonë, dhe u jep Allahu dhul gjelal besimtarëve, konkretisht në ahiret, një mëshirë, po është ma e veçantë, ma e kufizume, për një numër ma të kufizume të njerëzë. Ama këtë sure, e përshkrojë kisa visi kërse sura që përshkuon Allahun e gjithë mëshëshëm
për mëshirët e cilët kemi nevojt të gjithë na. Andaj, thot imam Ibn Tini, thot, thot e përshkoj kësë sahabiju se është suraja, se të përshkuat Allah i gjithë mëshirëshëm, sepse në këtë sura janë emrat, cilësit, të Allahu Dhuljelal dhe pa dyshim se emri i Allahut Ar-Rahman është i nxjerrur nga mëshira e tij subhanahu wa taala, që do thotë se Allahu i gjithë mëshirshëm është ai i cili ua jep dhuntit, dhuratat, begatit e veta atij që e meriton dhe atij që nuk e meriton. Dhe se njeriu të gjitha etapat e jetës së tij ka nevojë për rahmetin e Allahut, ka nevojë për kujdesin e tij, ka nevoj për atë i cili e mbron nga të këshijat dhe damet, jasil të mirat, jasil dhuntit, e normalisht se ky zot që i ka këto veti, vetë veti ju duhet të duhet, edhe duhet të nënshrohemi ati. Gjithashtu për mësime dhe prosive që dalin nga kjo hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është konsultimi i sahabeve me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në të gjitha situatet dhe gjendjet e tyre. E përmendëm në pak kalim fin dërsin e kalum. Mirë për sahabet, gjithë që kanë po diçka të çuditshme, diçka të jashtë zakonshme, diçka jo standarde. Nuk kanë reagu me një herë, si shbëjnë sot njerëzit. E përmendëm edhe një atje. Qka dhe që shef, në më thonë, në gjami, në shpi, në rukë, më njerë kësen. Pa e kuptu mirë probleme, situatë. Jo. Njëre konsultohë me të diturit, pastaj vepro si pas konsultës, si pas këshillave që të jepën. Sahabët, të më thamë na, kjo ekspedit ushtarake, është si gjuna robe serie, maksimum 400 ushtar. Ky udhëheci i tyre ishte edhe imam i tyre në namaz. Dhe 400 veta, do të e kam po një vepër që se kam po të e po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çdo rekat që këndon të Fatiha dhe sura, mas sura se këndon të kul huwallahu ahad. Edhe normalisht, shikoni, jo një, dy, 400 veta. Të gjithve ju duk një gjë e re. Edhe të gjithë kishin vërejtje dhe kësaj që ndodhi. Ama asë një nuk foli. Pra më do me këndon nga shqiptar 400 veta. Edhe me bot dikosh për shumë imami jonë, i parë jonë, diçka që nëse dimi që është e fesë. U lamë i bëndu, të lovije madhe. Njën i thotë banë, njën i thotë zbanë, njën i thotë kanë herë banë, të thotë kanë herë zbanë. Dhe po pse ki me bo i parë, po pse se bo një ajë. Vëtë grupe danë, më njëre. Edhe se cili ma gjahisë tjetëri. Me konë që është i dinë, në hajda da, ma se cili ma gjahisë tjetëri. Njëtë vetë një libër se ka prejkë, dhe të faqës si nga lezu, janë i shetëmen. Prej kulturës matë ullë të mund shmë është kjo. Në kurse cili jepë të drejtë vetës, me folë për tema që nuk një. E qka po në sahabë? Sahabët, jo, nuk folëm. Thash, nuk është një, dy, 400 veta. Po, e lanë muhabetin, dhe sa të kthehet me ditë, në më ka kalu, me ditë, me javë. E kam pranua si fakt, e ka bo i pari tymve, e ka bo imam i tymve dhe këthejmë në, kur këthejmë të pejgamberit dhe Allahu alaihi wasallam, e konsultojmë këtë gjë. Edhe erdhen me dinë. Normalisht, punë e parë është e informojnë pejgamberit dhe Allahu alaihi wasallam për suksesin, për planin, për realizimin, edhe mes tjerave, ndodhë dhe kjo ndodhi, mes nesh, edhe imamit ton, mes nesh edhe udhëhecit ton. Shikoni tash, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ja bin lajmin, normalisht nuk është një 10 veta, 50 veta, 100 veta, i thënë një din lajmë, nuk lajmë është i sigurt. Po përse një pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk gjykon, dhe se nuk e merr vesh një jetin e ati imamit. Thotë që ka pytë në imamin, pse ka po këtë punë? Unë, nuk, shikoni kjo, zakonisht, gjdo njëri kur e bën një vepër, zakonisht, kur njëri e bën një vepër, mendon se ajo vepër është e mirë. Po flasë për njëzit fetar, devoqëm, këtë rast, jo rast ishë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, zgjodhi këtë udhëheqës, të 300-400 vetave, nuk, nuk,
nuk ka mujtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të zgjidhë njëri thjesht, një ignorant, njëri pa vlera. Po sigurisht e ka pas do një vlerë që e ka zgjedhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të udhëjë njerëz. Andaj, zakonisht, kur dikush prej shoqërisë, prej xhamatit, prej hoxhallarëve zgjedh një kandidat në detyrë, xhamati duhet me e kuptuar se ai ka diçka pse është zgjedhur, nuk është bash rastësisht. Se ka pa dikush ëndër edhe ta bëhet tash. E vetë kjo vetvetiu jep me dije se kjo përzgjedhje është për shkak vlerave dhe veçorive që ka. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk gjykoi se ajo që ka bëu ai është gabim, por tash ka pyetën për qëllimin, pse ka bëu këtë. Edhe normalisht debati konstruktiv duhet vazhdimisht me ekzistu. Na para se me fol, para se me gjyku, para se me dhon qëndrim, duhet me pyeti dhe çka kishe për qëllim me këtë fjalë që ti e the. Pse? Sepse shpesh herë bën vaki që një fjali e themi ne me një kuptim caktum, ai që ndëgjon e kupton me një kuptim tjetër. E kupton me një kuptim tjetër. Edhe në bisedë, drejtë për drejtë, në gjallë, të folë. E ditë është bëshër, jo, më vjen keqe, paske keqe kuptu qëllimi im është kjo. Edhe raportet dhe më thonë e njerëzve në debate publike ose debate gjalla, dhe me mundësin e korrigjimit bën dobishme. Ama debatet në distancë, pasë debatet me shkrim, e kam thonë shumë herë prej përvojës, sepse fjala e shkujme është e vdekun, ajo nuk ndryshon, jep mundësi për keq kuptime sa të dush. Dhe për këtë shkak, zakonisht librat e vjetra, që janë domosdoshmë librat bazike të fesë, mësohen në hoxhallar dhe ulema. Pse? Se gjuhën e hoxhës që ka përdorur me një libër, ai që ka lexuar 20-30 herë atë libër, e din më mirë se sa ti që për herë të parë ka rënë dorë libër. Shikoni çka kemi të folë. Imi të folë për lexim të librit 20-30 herë. Në librin. Që do më dhëna, s'kena sa për një libër me sosë, dhe në fund, jo të 30 herë me lezu një libër. Neve me në ndodhë që për shemblë me marë për sëri një libër me lezu për dyti, vrasi është për neve. Thotë, me nëzisi e sosa, e të shenoj se e këmë lezu një libër, të shenoj një herë me lezu. Ma me lezu një libër tjetër se me përsit. A më zekon ishtë djetarë të më dhej, libër të bazik të fez, i ka lezu ka shumë herë. Dhe, do më nuk kam e të fjalë, jo më fjali, të cilën nuk e ka analizue në shumë kande dhe nuk e ka kuptue qëllimin final. Andaj, na hoxhallart e më vonshëm, kur lexojmë librat bazik, shpesh nuk i kuptojmë pse, se ata kanë terminologji të veçantë që përdorin librat e fikut konkretisht, edhe të usulit. Edhe, për shembull, na që jemi fillestar mund mos ta kuptojmë si duhet. Edhe normalisht, edhe ta kuptojmë gabimisht, edhe ta përkthejmë gabimisht. Për dallim pra ti hoxhës i cili ka lexuar shumë herë dhe të gjitha këto terme që ka përdor autori u a din kuptimin e tyre dhe kontekstin të cilin e përdor ai autori dhe më thonë atë fjali. Si do qoftë, ti kthehemi në temë, thotë sahabët u konsultuan me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe se jeta e muslimanit vazhdimisht çka do që i ndodh pre fenomeneve njëtën e ti duhet t'i referohet Kur'anit dhe sunnetit. Dhe të konsultohet me ta. Për të ndërtu qëndrimin e shëndosh të ti konform këtyre dhe më thonë fenomeneve dukurive që i dalin në ti. Dhe kjo që kanë bërë sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është potencim, është vërtetim, është dëshmi e ndjekje së sinqert që kishin sahabët ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sa që sa ishin gjallë, vazhdimisht e konsultonin atë dhe mërnin vendimin, mendimin dhe vendimin e ti sallallahu alaihi wasallam. Po edhe pas djekës e ti, dhe është sunneti i ti a i cili e vendos për një vepër është e mirë apo nuk është e mirë. Dhe të gjitha fjalët e tona, të gjitha vepat tona, të gjitha dispozitat tona, duhet na t'i peshojmë me peshorën e Kur'anit dhe sunnetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ato fjalë, ato vepra, ato dispozita, ato mendime, ato vendime që ne i marrim jetë dhe që përputhen me Kur'an dhe Sunet, ato pranohen.
dhe ato mendime, ato veprime, ato fjalë, ato dispozita, ato qëndrime që nuk përputhen me Kur'anin e Sunetit, duhet me i refuzu. Thotë Allahu dhu gjelal, ja ju e ledhina amenu, ati u Allah wa ati u Rasula, wa u l'emri minkum, fe in të nazatum fishejin, fe rudduhu ila Allahi wa Rasul, in kontum të uminu në billahi wa ljumil akhir, dhalika khejrun wa ahsem të avila. O ju besimtar, respektojnë Allahun dhe respektojnë dërguarin e ti, dhe të parët që i keni, e nëse keni mos marveshën në një qështje, këthejani Allahut dhe pengamerit, nëse jeni besimtar në Allahun dhe ditën e mbram, kjo është ma e mirë dhe përfundim dhe koment ma e mirë. Bile bile, Allahu i madhërishëm dhe dhëtë këthimin të pengamerit sër Allahu a.s. për të kuptue vendimin e një veprimit e ka bëhë kusht të imanit. Shartë, pjesë për bërse të besimit tonë, pa tes mund është me konë të i besimtar i vërtet. Gjatë jetës e ti dhe pas dhekës e ti. Thëtë Allahu dhu gjelal, fela wa rabbuke, fela wa rabbike la ju minun, hatta ju hakimu këfi ma shëgjër bëjnë hum, thumme la jegjdu fi enfuzim harajë min me qadajt, u i sellimu të snime. Pasha zotin tanë, ata nuk janë besimtar, dhe e za ti nuk gjykon mesin e tyre ku kanë mos marrveshje. Edhe pastaj, nuk gjenë në gjokësin e tyre vërejtin e këti vendimit dhe i dorzohen të rësisht këti vendimit. Dhe do t'ja kthej shpinën ofertës së Allahu dhul gjelal dhe të mos kthejsh në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe do t'në situata të ndryshme të jetës tone dhe do t'tregon mungesën e imanit të plot nëse vazhdon të ka muzi që Allahu vetë marrë të rësisht ditën e imanit. Andaj besimtari duhet vazhdimisht në punë të fesë me u konsultu me burimet e fesë, me Kur'an dhe Sunet. Ai që din, ai që s'din i pyet ata që din, më asharu. Sikur se ndodhi me sahabët, kërkuan sharrim nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tregoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se kjo vepër është legale, është legjitime dhe bile kjo vepër ka sjell një shpërblim shumë të madh për te, saqë është bërë sebeb këndimi i ikhlasit në gjëre katë sebeb që ta donë atë Allahu dhul gjelal. Dhe meselja porosia tjetër që donë nga kjo hadithi për nga meri sallallahu alaihi wasallam është se muslimani para se me edjuku një situatë duhet me mbledh informatat. Nuk i lejohet muslimanit me ndërtu qëndrimin e vetë mbi dezinformata, mbi informata jëtë plota, mbi informatat pa verifikume. Edhe kjo është gjithashtu prej fatkecive të kësaj kohë. Çfarë që postohet në rrjetet sociale, çfarë që postohet në portale, shumica e njerëzve i marrin si të vërtetë të gatshme. A pas një shoshitje pak më të thjeshtë, më të vogël, del në shesh qartë azi se është gënjeshtër. Është e pa vërtetë. Ama në shumicë e njerëzve i hanë këto karema që thuhet, i gëlltisin këto dezinformata, si me qenë në më dhonë mëngjes, ka fëtjallin mëngjesit. Për ashka, në se cili për nesh, duhet të ndërton vetë vetën e vetë mbi këtë parim, verifikimin e situatave dhe mbledhjen e informatave, pastaj e gjykojmë situatën. Pa e mbledh informatën, nëse na gjykojmë, do të bëjmë gabim. Andaj jo rastisht, Allahu dhu gjelal insiston që të gjitha vendimet tona, konkluzat tona, përshkrimet tona, që mos nëzitojmë pa e mbledh informatat dhe pa i marë informatat për njëzit besueshë. Thëtë Allahu dhu gjelal, ja i hledhine amenu, in gjakun, fasikun, binebe, in fete vejenu, o ju besimtarë. Nëse një njeri i prishur, ju sjell ju e një lajmë, verifikone lajmin, sharon e lajmin, a është i vërtet, apo nuk është i vërtet, a është i plot, apo nuk është i plot. Se ka mundësime të ardhë, lajmi gjysmak, dhe a e të bëndan. Pse, entusibu kaumen bi gjehale, që ju të godisni një popull me ignorancë, fëtusbihu ala ma faaltum nadimin, e pastaj të pendoheni për këtë vepër, ama bëhet vonë atë. Se ti e tha e fjalën, ti e bën e punën, e mas në u vërtetu se ai s'ka faj, s'ka gabim. Vallë, fal gabova,
falem ati bon e dam njerit. Te prapë një lafë për te të pavërtet. Për shemë paska kjo gju që është shumë e vogël, fatkeqësisht damin e ka shumë të madhë. Edhe shumica e muslimanve ndoshta kujdesen për shumë gjunahe, kur vede punët e gjua, e lëshojnë gjuën me kosit hiq panar. Shka së thëjnë, shka së shpifin, shka së gënjishtrojnë, lafe pa lidhe, thjesht të ne të piqaj, ja futë. Edhe përdojnë që kjo punë që ati ka mund nërë snarët, të ja futë qëjtore një lafe pa lidhe, a që ka netë me ty e shkun në rritët sociale. A tjetë që është në Amerikë e ledzonë, edhe këtën që ku me ditë që është kjo, që është thonë. Andaj, edhe këtë rrasë kemi shemëll konkretisht të verifikimit. Sahabët e para nuk nxitun me gjykue. E dyta, ja paraqitën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E treta, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e gjykoi rastin, por tha pyet në atë pse ka vonë. Në shikoni çfarë hapat verifikimi, deri sa u kuptu në fund, sa e ka në vepër e mirë, po bile, qaqë e mirë, sa që bëhë se mbep me dashtë Allahu dhu gjera. A me pas lënë këtë mabet, thash e thëmë gjive, si gjematit tonë, ishbo puna një dy mujë mabet, qysh u bo, kush u bo, pse u bo, tek, shka të më tekti, kush jetim me i bo këtë punë. A ty të ka me të këtë punë, 100.000 lafe. Ama jo, na qëshin nuk ndodhi këtë punë. Sahabët heshtën, sahabët u konsultuan, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e verifikoi dhe pastaj në fund konkludoi se kjo vepër është shkak me të cilën njeriu e fiton dashninë e Allahut subhanahu wa taala. Cila vepër? Këndimi i surës Al-Ikhlas kur huwallahu ahad në fundin e çdo namazi. Andaj thot Nasiruddin ibn al-Muniri, thot ky hadith prej qëllimeve vetë që i ka është se zakonisht thot kjo hadith e ka për qëllim me tregu ndryshimin e dispozitës së një vepre. Sepse njeti për të cilën e bën njeriu një vepër e përcakton gjykimin për atë vepër, kuptimin nëse unë e kam bë, për shembull këtë rast kjo vepër se ka bë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por është mrenda të asoj që lejohet namaz bot, është këndimi Kuranit. Dhe me te ka pas për dëshirë të manifeston dashurinë e ti të madhe që ka për Allahun Dhul Gjelal, atëre ajo vepër legjitimohet edhe legalizohet nga feja. Dhe kjo është për meseleve që njerëzit të mund nuk duhet me i gjikua tjerët pa e kuptu mirë qëllimin e njerëzve dhe normalisht pa e njoft mirë regullat e fesë islame me kuptu se kjo vepër që e bën, e ka bë ky njeri, a mund futet mbrenda rregullave apo nuk mund futet mbrenda atyre rregullave, dhe këtë formë edhe mbrojmë veten, edhe mbrojmë atë, po edhe mbrojmë shoqërinë, dhe nuk lejojmë që shoqëria të edukohet me thashë thëme, me nxitim të marrjes së vendimeve dhe qëndrimeve dhe domethënë me muhabete të cilat nuk e ndihmojnë as pak zhvillimin dhe ndërtimin e shoqërisë tonë. Për këto janë edhe mësimet e fundit që dalin nga kjo hadith dhe me te përfundon ki kapitull që me lejnë Allahu Dhul Gjelal dhe ndihmën e ti të vazhdojmë me kapitullin e 48 me radhë, kapitulli që flet që tërheq vërejtjen nga dëmtimi i besimtarve të devotshëm, i njerëzve të ngrat dhe të shtypur, se muslimani do më thonë pse ka dije, pse ka fuqi dhe pse ka pushtet nuk guzon mi bo zullum, padrejsi, mi dëmtu ata që janë të dopt, janë të ngratë, s'kanë pushtet, edhe ata që janë të devotshëm dhe kërkojnë drejtësi dhe barazin në vendi ku ata jetojnë. Elusim Allahun e madhëshëm, në e ditë të dobishme dhe veprat mira, në e sinqeritet dhe fjarë dhe vepra, dhe ashtu si ku se në ka bërë të mundshme të takojmë në këto mëxhlise për të mësuar hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu na bashkoft me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në mëxhliset e xhennetit ditën e kiametit. Wallahu ta'ala alam, sallallahu ala Muhammedin. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.